are presenting. Ladies and gentlemen, please get ready. We will make you thunderstruck. Paulo e Gaudi para escondia. Lepidoi Boxe. Jürgen Urdedoi. Ka për prezentimin e vetë Andi Neçka në të gjitha mënyrat e veta dhe tashmë gjithçka jetë në dorë dy boksierve dhe gjyqtarit të ringut ka filluar raundi parë me kostumin e bardh Jürgen Urdedoi dhe përballti me kostumin e gjelbërt është kundërshtari i Argentinas Arganaraz. Pupi do ta quajmë nofkën e tij ashtu siç thritet dhe Juri është nofka e Jürgen Urdedoi siç e thresin paktën shokët e tij të boksit. Ka që në fillim duket që në qëndrimin e tij janë boksierët kundër të Argentinas si është një mëngjarosh ose southpaw. Pra është i kraut të majt, ndërsa Urdedoi është boksier i kraut të djathtë, është ndoshta e para kjo sonte që dy boksierët nuk janë të të njëjtit krah, po janë të krahut kundër. Ka filluar në sul që në fillim Arganaraz, një boksier i cili si duket që në momentet e para sulmon ashpër Urdedoin, i cili duhet të poshti sulmin e kundërshtarit. Ka lëshuar 3-4 të majta të radhë, por akoma nuk e ka përdorur të djathtën e tij, një djathtë e cila tenton në pjesën e poshtme. Përsëri një uppercut, ka lëshuar një të majtë të saktë në këtë rond. Është një treshe e pupit Argentinasit. Carlos Manzon është boksieri më i madh Argentinasit gjitha kohërave, i viteve 60, i cili arriti kulmin në karrierën e tij të boksit profesionist. E padyshim kur kujtojmë boksin Argentinas, kujtojmë atë. E ky është një përfaqësues i boksit Argentinas, një bokser shumë i zhvilluar. Nuk ka javë që në Argentinë nuk zhvillohen 3-4 takime të sportit boksit. Ka filluar ashpër ndeshja të paktën nga Argentina, si cili kërkon që në fillim prezentohet si boksier që nuk ka ardhur të tallet këtu në Shqipëri apo të luftoj kot, por të rrëmbej dha i brezin. E ka filluar intensivisht luftën. Është më i shkurtër se Urdedoi, është më, megjithse është 1,83 m gjatë dhe Urdedoi është 1,88 m. Ja, Urdedoi që e punojnë mirë tashmë, ashtë përsohet desha. Një sulm serial i Argentinasit, por Urdedoi tashmë jep goditje të fortë. Një djathtë e tij e mirë. Argentina si ka marrë janë një 3-4 të tij, duhet ta përballoj dhe të shmangë. Gjithsesi deri tani ndeshja është krejtësisht e barabartë ku her pas here Argentina si me këto lëvizje dyshe kërkon dhe Urdedoi të tregojë. Qëndron shumë më i mbledhur Argentinasi, më i lëvizshëm me këto lëvizje të para prapa me këmbë. Një boksier i cili teknikë pak të deri tani mbrohet shumë. Ka rënë kongu dhe një raund i parë i cili kaloi ashtu si padukshëm shumë shpejt. Ne shpresojmë që regjia do t'na japë disa nga momentet e këtij raundi më të mirat. Jemi në këndin e Jürgen Urdedoi. Jemi gjithmonë pra nga përsëritja e raundit të parë, siç thash një raund ku u tregua shumë këmbgulës në veprimet e veta Argentinasi në një luftë të fortë, por Urdedoi arriti në shumicën e rasteve ta përqendroi lojën e tij në mbrojtje, por edhe të kundër sulmoj. Por gjithsesi, ja një goditje e pastër e majtë e tij. Kemi kaluar përsëri në transmetim direkt. Kërkohet dalja jashtë e sekondantëve, përgatitet të fillojë raundi i dytë. Një raund i parë i cili për mua ka qenë i barabartë ose një fitore e lehtë gara e Argentinasit, nëse do të gjykonim në planin e përgjithshëm. Gjithsesi, shikojmë ç'do ndodhi. Vazhdon të sulmoj më shumë Argentina si duke zëtëve dhe këtër përgjigje të Urdedoi. Pa dyshim shdo goditje e ti ngresalën në këmbë dhe duket që Juri ka me dosër ja e djata
përdor gjithmonë një është e çuditshme që herë ka ndryshuar kraun dhe Jurgen Urdeta ka dalë nga bokseri kraut të djathtë në bokser e mëngjerosh duke ndryshuar kraun e vet të boksimit tradicional. Do shta kjo është udhëzim, shikoni se ç'bën Argentina si serial goditje shansore në distancë të afërt, goditje cilët përfunduan pjesën e shpatullave të kundërshtarit. Një uppercut i bukur i Urdetës. Përsëri goditje për di, është Argentina si që sulmon më ashpër tani në këto çaste. Qëndron afër, kjo është kjo luftë e distancës së afërt i jep avantazh atij sepse është më i shkurtër, ka krah më të shkurtër. Gjithsesi, deri tani shikojmë një boksier argentinas shumë agresiv. Shumë i dhën punëtor dhe që i shpërndan goditjet në të gjitha drejtimet. Lëviz mirë me trungun e ka, punon mirë edhe në distancë, por sidomos në afërsi është superior. Ja, ai jep goditje. Dhe ka dhënë një goditje fort tashmë Urdetaj. Ja, e drejtë. Kombinojnë goditjet herë njëri herë tjetër. Është një ndeshje pa kompromis, një ndeshje e të dyve të barabartë. Deri tani nuk mund të themi se ka një superioritet nga ana Urdetës apo kundërshtari i tij, a është ai tashmë që godet, ndonse shumica e goditjeve të tij janë në parakrahët e Jurit. Vazhdon të mos ketë asnjë moment të qetësie edhe nëse ka pauzë, janë pauza shumë të shkurtra sepse të dy luftojnë aftësisht dy goditje. Dhe majt ka kaluar përsëri në kraun e vet, në kraun e djath. Ja, një goditje ka marrë edhe ka dhënë. Një goditje e pastër e tij me të majtë të drejtë. Duhet thënë që në rastëse do lufta në distancë e favorizon shumë Jurgenin, është në gjitha momentet që kjo luftë bëhet largë, ai është superior, dhe në gjitha momentet kur të dy boksierët luftojnë kokë më kokë, është superior Argentinasi. Gjithsesi, nuk mund të përcaktojmë nëse ishte fitore e njërit apo të tjetrit, dhe ky është një raund krejtësisht i barabartë, me goditje herë të njërit, herë të tjetrit. Natyrisht është detyra e tre gjyqtarëve. Jemi duke ndjekur gjithmonë përsëritjen e këtij raundit ku shikojmë veprimet e herë të Argentinasit dhe herë të Jurgenit, i cili në një moment veçanërisht në fundin e raundit kur e mbajti kundërshtarin distancë, veproi mirë dhe krijoi avantazh ndaj tij. Ndërsa në të gjitha momentet e tjera, si shikoni në këto momente kur është afër në luftimin pra kokë më kokë, iniciativa është e kundërshtarit Argentinas. Përgatitet fillojë raundi i tretë i luftimit. Me kostumin e bardhë pra Jurgen Urdetaj dhe me kostumin e gjelbërt është Pupi Arganaras Argentinasi. Si shikoni gjithmonë janë boksierë të krahëve të kundërt i djathtë Jurgen Urdeta dhe mëngjerosh ose salak, si që themi ne, në gjurë popullore, është bokseri nga Argentina. E të vërtet i bukur dhe tani, në asë një moment nuk ka patur momente të qeta, luftojnë të dy dhëm për dhëm. Dy raundet e para, te për të vështira për të kërjuar një avantaj të njërit apo tjetrit, gjithsesi kemi një Argentina si cili nuk ka ardhur të bëjë një shëtitje në Tiranë, po për kundrasi të tentoj për të rëmbyer brezin. Atë brezje dëshirojmë aq shumë, por që nuk varet nga ne, varet nga Jurgen Urdetaj, i cili do të ditë administroj lojën. Në të qaste, ja, është Argentinasi, cili sulmon shumë. Është një rëshqitje, rëshqitje në tokë, asgjë, pavërsi se kjo të kryon në përshtypjen e avantajit, por për Pupin, si që e shta ka në marrë një të majtë shumë të bukur, e ka fshikulluar nofkullën e filanit, a një dyshe e bukur kjo,
Pra si që tham në distancë të largët ai është superior vazhdimisht e dominon luftën. Kalon jashtë djathtë e majtë e Argentinasit. Nuk duhet ta lejnë në asnjë mënyrë të afrohet ta provokojë gjithë me të majtën. Shikoni se si elë 5-6 goditje të Argentinës. Donë se shumica e tyre e në parakrate filanit, por gjithsesi këto lloj goditje t'japin avantazh. Ja është një dyshe për sëri e pastër e Argentinasit. Po lufton me të vërtetë një boksier shumë i fort në planin nëse shikon atë, por janë 2-3 goditje të pasta të Urdetës. Ka kaluar në avantazh, loja kalon herë në njërin krah, herë në tjetrin. Është një ndeshje pa kompromis, asnjë moment pushim. Ka një në momente që boksieri Argentinas falos të gjitha vlerët me goditje kombinative. Në përgjithësi goditje anësore për arsyes se ai punon afër dhe duke punuar afër, e vetmja mënyrë për ta goditur kundërshtarin janë kroshet dhe aperkatet. Ja përsëri, është Uldeta. Ka ulur krahët poshtë dhe besa duket ka fol diçka dhe ka rënë gongu, ka përfunduar dhe ky raund. Ka përfunduar dhe ky raund, ndoshta është në raundi më i mirë deri tani për Uldetën, sepse në momente të caktuara ka dhënë disa goditje të bukura dhe të pastra. Jemi regjia na përsërit çastet më të bukura të këtij raundi. Në këtë moment është herë njëri në sulm Argentinasi dhe herë kalon të tek Juri. Ja një goditje e pastër e tij, kjo është një tentativë francezore me të djathtë e Argentinasit. Përsëri një e majtë anësore, punon shumë mirë me kroshet boksieri Argentinas. Përgatitet të filloj raundi i 4 i luftës. Një luftë dhëmë për dhëmë nga të dy. Një goditje e parë me të vërtet e drejtë qengel, shumë e bukur e drejtë pra e plotë, e cila ja përshesh institut pjesën e poshtë me të gojës. Duhen disa të tila, ja, për vazhdojnë 3-4 në tokë. 2, numëron arbitri. 3, ky është favori. Ky knockdown i jep shansin. Është pikërisht knockdown në minutën e parë të raundit të 4. A padyshim ky knockdown e kthen lojën gjithsej në favor të tij, por duhet mbajtur ky avantazh i krijuar. Është më shumë një rrëshqitje dhe ashtu ishte në fakt. Barabas është treguar i sakt duke mos numëruar, ndërkohë Jurdeta ka dhënë dhe një goditje pastër, duket që kërkon të bëjë diçka Argentina si për të fituar pikë. Ndërkohë Jurdeta duhet lëvizi sa më shumë për të mos i dhënë shansë Argentina si të pupi për të kryer avantazh. Gjithsesi goditjet e tij tashmë nuk janë atë forcën. Sulmon në pjesën e poshtme, ka marrë një goditje përsëri. Ja është, nuk ka asnjë moment që të ketë një avantazh të plot në njërin apo në njërin krah. Kjo ndeshje mund të konsiderohet deri tani si një luftë e barabartë, herë njëri edhe herë tjetri. Shkëmbejnë goditje në mënyrë kavalereske të dy, herë lufton në Argentina si dhe 3-4 goditje dhe i duhet të mbrohet Jurit kuqesi dhe herë do e anasjelta. Se si në salë nuk pushoj në thirjet Juri, Juri. Ja, është Argentina si tashi që ka avantazhi për sëri. Ja, është qëndronë do shta indiferent më shumë se shduhet. Më të konsiderëm një boksier, ja si zakonisht teknik. është i ri. Vazhdon e fort lufta.
Ja një goditje tjetër e pastër, tre goditje të pupit Argentinas. E ndërkohë një majt në pjesë të kokës dhe ka marrë një kundër goditje. Duhet të e shpeshherë duhet të ta lësh sepse nëse i jep kohë të punojë kundërshtari punon mirë. Ka përfunduar ky raundi 4, një avantazh të dukshëm edhe për shkak të knockdownit, është një fitore e Uldenës. Ndërsa dy të parat mund të konsiderojmë parazim ose fitore të kundërshtarit në të 34-tit, tashmë është Uldena që kalon në avantazh. Ja dhe momentet e përsëritjes së këtij raundi. Duket të fare mirë që tu është momenti që ka rënë në tokë dhe numëron arbitri. Tu është momenti që sulmon Argentina si Toni Gadi për raundin e 5. Ganaras. Përgatitet fillon raundi i 5 i ndeshjes. Gjithmonë drejt për drejt nga Parku Olimpik i Tiranës nderuar të shikues në ndeshjen për titullin e kampionit botës për të rinj në versionin WBO World Boxing Organization. Prezi i kampionit për të rinj deri 24 vjeç është vakant të titullit, njëri nga këta dy boksierë sot do të jetë fituesi. Padyshim i vetmi rast që jo është në një barazim, por le të shpresojmë që jo, le të shpresojmë që do të jetë Juri Jurgen Uldedaj fituesi i saj. Ja një goditje pastër e bukur, teknike. Gjithsesi kemi një kundërshtar me të vërtet dinjitos, një boksier i cili edhe nga rekordi i tij duket ka 7 fitore. 22 vjeçar, shumë i ri. Shohim që boksi në Argentinë fillon në moshat të vogla, ashtu siç fillon shpesh në Amerikën Latine. Ja, është ai që sulmon vazhdimisht. Shikoni se sa këmbgulës dhe shumë sulmuese. Duhet të janë disa goditje që shkëmben ai. Janë tre gjyqtarët që gjykojnë ndeshjen, italian, spanjoll dhe gjerman, që do të vlerësojnë me pikën në fund të këtë ndeshje. Padyshim këtu nuk ka kompromis, nëse në ndeshjet e tjera kryesisht gjyqtarët ishin gjerman, por gjithsesi gjykimet e tyre ishin një goditje bukur e Uldedës. Ndërkohë shikoni se sa sulmon, sa jashpër është Argentinasi. Me të vërtet një ndeshje e paparë. Një ndeshje që i ka të gjitha vlerat me një kundërshtar dinjitos. Nuk fal, nuk pushon asnjë moment. E ajo që të çudit është ka një qëndrim shumë të përkullur. Por deri tani ai është me të vërtet dinjitos. E mendojmë që sot do të jetë paktën deri tani nga që shikojmë do të jetë një, nëse ka një fitore do të jetë një fitore tepër e vështirë për Jurgen Uldeta. Nga të gjitha parametrat që shikoj të ky boksier është me të vërtet fantastik. Ka përfunduar dhe kjo raundi i 5-të. Padyshim edhe ky një rand i dyshim të nëse është fitore në një krah ose në tjetër. Në përfundim të çdo raundi, siç e shikoni, tre gjyqtarë dansor dorëzojnë verdiktin e tyre tek gjyqtari i ringut, i cili arbitri i ringut, pra i cili tre letrat e gjyqtarëve i merr dhe i çon në përfaqësuesen e federatës në atë që
ka ardhur nga federata për të vendosur në tabelën kryesore pikët. Le të kalojmë tek përsëritjet e raundit të pest, pra ku shikoni ka qenë në momente ku Argentina si Pupi Nicolas Arganaras ka qenë në avantaj. Përgatitë e fillore raundi i 6 ka përfunduar gjysma e ndeshjes, fillon gjysma e dytë e saj. Fillimi i qetë, duket sikur është në tërheqje Argentinasi, është iniciativa e Jurgen Uldedes tash në qendër të ringut që të dy. Deri tani ka pak goditje. Ende asnjëri se ka marrë iniciativën për të filluar një sulm më të fortë, me të majt vazhdimisht, po tash boksieri mëngjerosh Argentinas ka një të djathtë të vazhdueshme e cila më shumë përdoret kur hyn në luftë tavë, ka marrë goditë drejtë me një të djathtë, me të majtë të drejtë, pra përsëri e majta e djathta, majta dhe i uppercuti 3-4 goditë të sakta të Jurgen Uldedes. Të duhet bëj, mendojmë që është deri tani asnjë gjë për Argentinasit, mund jetë e para goditë e ti, duhet Uldedes tash të godasë. Ka një dyshe e Argentinës në trup. Tenton një uppercut me të majtën, por ndërkohë është zgjuar nga ajo në minuta e parë e qetë e Argentinës edhe ai intensifikon goditjen. Vazhdon me djathtë të majtë. Ka gjithmonë të djathtën të parë sepse është boksor i krahut kundër, pra në përgjithësi boksierët godita e dytë është më e fortë dhe ky dytë ka të majtën. Tresheti. Ajo që kërkon vazhdimisht të sulmon për t'u afruar kundërshtarit. Shkëmben goditë të forta tash në këtë moment dhe ka dhënë një goditë. Një super ndeshje kjo e sotmja, me të gjitha parametrat e një lufte të pamshirshme. Herë një kundërshtar me të vërtetë që shumë i fortë, i cili në çdo çast të lufton dhëm për dhëm. Siç thash edhe pak më parë, nuk ka ardhur për një shëtitur në Tiranë, por ka ardhur për ta rrëmbyer brezin. E i duhet të mjaft punë Jurgen Uldedes në këto 4 raundet e tjera që mbetën. E filloj shumë mirë në këtë round të 6-të, në gjysma e parë ishte për Jurgen Uldedes, për në pjesën e dytë, në fund me veçanisht në minutën e fundit, u tregua më agresiv boksieri Argentinas. Le të shikojmë edhe njëherë pamjet në përsëritjen që na bën të mundur regjia. Ja, këto janë në momentet kur në fundin e raundit, në vendosur në këndin neutral, ku qëndronë arbitri i rigut, për në këtë kemë pamjet parë të Juri Uldedajt. I mbeten edhe 4 raunde, i 7, i 8, i 9 dhe i 10, pra, me kostumin e bardhë është për ngjyra kuqezi, Jurgen Uldeda dhe me të gjelbërt Argentinasi Pupi Arganaras. Dy
bokser që nuk e ka njohur deri tani humbjen. E nëse le të shpresojmë që humbja e parë do të kalojë për bokserin Argentinas, por i cili deri tani tregon, shikoni çfarë sulmi serial me 7-8 apo më shumë goditje. Ja një goditje e prot, 2-3. Do ishte veve vjeshtrore. U zgjua Uldedaj. Pas atij sulmi serial, po duhet themi që nëse jepen nga Uldeda jepen më pak goditje, por ato janë më të forta. Kurse Argentina si jep më shumë, ndonëse nuk ka precizione dhe saktësinë e Uldedaj. Shumë të përkufizohet kjo ndeshje, të paktën në deri në këto 7 raunde të parë, ku sulmi organizohet më shumë. Ka një goditje në pjesën e poshtme, në brez, dhe sulmon gjithmonë Argentinasi, dhe ka marrë një goditje. E tham dhe njerë që në distancën e largët, ose në gjysmë distancë, Uldeda është superior. Vetëm në momentin që afrohet, ai kalon avantazhin ka Uldeda. Ja, është hapur i cikët, është aspërsuar shumë ndeshja dhe këto momente janë shumë të mira për Uldedën. Është ai që shikoni se si vazhdon në të rralla klinqe, ka shumë pak klinqe në ndeshje. Ja, sulmon Argentina, si gjithmonë nuk do të lej afer. Edhe 20 sekonda që të mbyllet ky raund, një raund më i mirë për Uldedën ky. Juri ka krijuar avantazh në momentet caktuara, duke e mbajtur me këtë të majt, duhet të vazhdoj gjithmonë ta mbaj kundërshtarin distancë dhe t'japi djatë. Vetëm kjo i jep avantazh. Sekondat e fundit që mbyllet ky raund dhe mbyllet. Një raund më i mirë për Uldedën. Shpresoj që raundet më të mirë kanë qenë i treti, i katërti dhe ky i shtati, ku ka qenë më superior. Gjithsesi ky të nderuar të shikues nuk duhet merret për ky është mendimi im, sepse jemi duke ndjekur përsëritjet. Pra siç e thash, nuk jam unë që jap verdiktin, janë tre gjyqtarët. Pavarësisht se siç e mendoi ndeshin, është janë ata që japin verdiktin kryesor. Ky është ai sulm i fuqishëm dhe pas tij ka një shpërthim të Uldedajt. Ishte një goditje seriale, 7-8 goditje të Argentinasit. Dhe përgatit të filloj raundi i teti. Ja është momente kur Uldeda ishtë superior. Raundi 8, edhe 3 raunde që të bëllet të sfida. Një goditje pastër e Uldedës. Përsëria e Uldedaj. 3-4 goditje ti të janë momentet më delikate të ndeshjes. Janë 3 raundet të cilët do të përcaktojnë gjithë shka. Ja, përsëri Uldedaj. E ka vënë kundërshtarit, duhet të mbajnë gjithmonë në presion për të mos i lënë asë një shans për të sulmuar aji. Nuk duhet, ja, këtu vepron keqë, sepse aji duhet të mbajnë me të majtën. Shikoni se si, në momentet caktuara, i lë hapsirë kundërshtarit për të kundër sulmuar. Dhe në momentet që e mbanë këtu, ai është superior. Kjo është taktika e kësaj loje. Natyrisht trajneri edhe vetë boksieri kupton këtë, por shpeshherë është e vështirë ta realizosh. Fitore është Salla. E kërkojnë me dojë mos fitore. Ka ulur duart tashmë. Një goditje poshtë dhe dy goditje të forta. 3. Por Argentina si nuk lodhet, është me të vërtet një boksier i palodhur. Në çdo moment të sulmon, është ai që e ka zotruar gjithkohon mes në ringut, që e ka sulmuar i pari kundërshtarin e tij. Ja, edhe një goditje mirë e tij. Ka qenë një majtë që e ka fshikulluar në ovullën e Uldedaj.
vazhdon. Gjysma e parë ishte shumë e mirë dhe është rizgjuar përsëri në këtë fund raundi, kur po hyjmë në minutën e fundit. Tash më urdeta, një goditje e majtë shikulluese, nëse do të ishte të vefortë.